Shikues të ndëruar, mirë se erdhët në edicionin ton kryesor të lajmeve. Instituti GAP ka analizuar ndarjet bugjetore për vitin 2024. Sipas analizës së tyre, thuhet se në hartimin e projekt bugjetit të vitit 2024, parashikohet një rritje e ngadalësuar e të hyrave dhe shpenzimeve bugjetore. Gjithashtu, GAP thot se edhe këtë vit, qeveria ka ndarë më shumë jetë për komunat që udhiqën nga lëvizja vetëvendosje. Duke cituar këtë raport të institutit GAP, Besnik Tahiri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës tha se ndarja e buxhetit për komunat në bazë të partive është diskriminuese. Instituti GAP ka analizuar ndarjet bugjetore për vitin 2024 duke i krahasuar ato me vitin 2023. Sipas hulumtimit të tyre, shkalla realizimit të bugjetit të ndarë për investime kapitale mbetet e ulët në nivel prej 35% deri në shtator të vitit 2023, kurse nga gjithsej 859.2 milion euro se janë planifikuar për shpenzime kapitale për vitin 2024. Si pas hulumtimit të tyre, rreth 83% janë vazhdimi projekteve të mëhershme dhe 17% janë planifikuar për projekte të reja kapitale. Shpenzimet kapitale planifikohen të rriten më shumë se sa ato rjedhse, megjithatë rritja planifikuar e tyre është relativisht e ulët krahasuar me vitin para prak. Te kategoritë kryesore të shpenzimeve rjedhse, kategoria e pagave dhe shtesave planifikohet të ketë rritje për 59.9 milion euro, apo 8%, kryesisht për shkak të rritjes së vlerës monetare të koeficientit të pagave të sektorit publik, nga 105 në 110 euro. Me projekt ligjin 2024 është krijuar hapësirë edhe për 2300 vende pune shtesë, nga të cilat 1793 për nivel qendror. Këtë vit vlera investimeve kapitale të reja të nivelit qendror të destinuara për projekte specifike në komuna është 21.8 milion euro. Ngjashëm me vitin e kaluar, edhe këtë vit qeveria ka ndarë më shumë jetë për komunat e udhëhequra nga vetëvendosja, ku mbi gjysmë e kësaj shume janë orientuar në 4 komunat e udhëhequra nga vetëvendosja. Duke ju referuar analizës së institutit GAP për buxhetin, reagoi shefi i grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri. Shkolla e realizimit buxhetit të ndarë për investime kapitale, pra jemi të full për investim të parash tonë, mbetet ma e olta në histori me 60% që ka qenë vitin 2022, dhe paramendoni 35% deri në shtator të vitit 2023. Që nënkupton, për këto dy vite, 2023-2022, qeveria 100% s'ka arrit me i shpenzu bugjetin që ka pas për investimet e tonë. Tahiri shprehu shqetësim edhe mbi koston e rënduar të jetesës së qytetarëve si pasojë inflacionit dhe shtrëngtimit të artikujve ushqimor. Ai kritikoi qeverinë se nuk ka ndërmarrë asnjë veprim për tejkalimin e gjendjes, ndërsa subvencionet i quajti vetëm një zgjidhje afatshkurtër. Dikush që e ka një rrogë 600 euro, që ka qenë rrogë mesatare, nuk ka mundësi me e përfundu muin për shkak se të dhonat e analizës që ne kemi posë subjekt politik të regonë se 80% të njerëzve që kam pagë 1600 euro janë në obligime kryesisht në kredit të ndryshme. Dhe ajo që ju kam betë si buxhet për t'jetuar, gati së është e pamundshëm për ta me jetu. Inflacioni, rritja e çmimit të energjisë elektrike, rritja e secilit artikull ushqimor është duke cenu standardin e jetës dhe të ekonomive familjare, si dhe është duke ndikuar në rritjen e kostos së secilit prodhim. Nuk ka asnjë lehtësim. Qeveria e Kosovës ka deklaruar se nga buxheti prej 3 miliarde 314 milion euro për vitin e ardhshëm, 860 milion euro i ka ndarë për investime kapitale.
Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu në përmbyllje të 16 ditëve të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore, deklaroi se dhuna nuk do të normalizohet, por angazhimi dhe fushata kundër dhunës do të vazhdojnë. Përmes një videoadresimi, ajo u shpreh e shqetësuar për rastet e dhunës dhe femicidit. Si ministre e Drejtësisë jam të shqetësuar me rastet e dhunës dhe rastet e femicidit. Prandaj ju njoftoj se nuk do të ketë ceremoni për mbyllse, por do të vazhdojmë edhe më fort punën, si kurse edhe koordinimin ndër institucional me qëllim të mbrojtjes e jetës dhe dignitetit të vajzave dhe grave në vendin ton. Fushatën e hapëm para 16 ditve dhe gjatë gjithë këtyre ditve kemi realizuar mbi 80 aktivitete gjithandej vendit. Përveç takimeve të shumta që i kemi mbajtur në komunitet, tryezave e diskutimeve, shfaqeve, filmave, gjatë kësaj fushate kemi realizuar edhe dy çështje shumë të rëndësishme. Masën ekonomike për punësimin e të mbjetuarave të dhunës në familje dhe programin e parë për rehabilitimin e dhunuesve. Të dashur qytetar, ndërgjegjësimi kolektiv si shoqëri dhe efikasiteti institucional me përkushtim dhe profesionalizëm do ta bëjnë Kosovën një vend më të mirë e më të sigurt për çdo vajzë dhe grua. Pra dhuna nuk do të normalizohet. Beteja për ta eliminuar dhunën me bazë gjinore është e përditshme, e përhershme, që ndrojmë të bashkuar në këtë kauzë të drejtë. Teksa flasim për dhunën në bazë gjinore, ju a kujtojmë se gjatë këtij viti në Kosovë janë vrarë 4 gra. Viktima e fundit ishte Liridona Ademaj, e cila u qëllua për vdekje në një rast për cilën është arrestuar bashkëshorti. Ndryshe nga janari, deri më tani, sipas të dhënave të policisë së Kosovës, janë evidentuar 2186 raste të dhunës në familje, 1763 prej të cilave janë gra e vajza. Vriten, dhunohen, rrahen. Këto janë karakteristikat e erta të jetës së jo pa grave në Kosovë. Sadije Godeni u vra me sopat nga burri i saj gjatë kohës sa ishte në gjumë. Hamide Magashi, 7 zën, u vra nga burri i saj në oborin e qendrës klinike universitare. Liridona Ademaj humbi jetën nga një plumb që e kishte porositur burri i saj. Këto janë vetëm disa nga grat viktima në Kosovë. Gjithsej, 4 prej tyre të vrara nga janari deri në tetor të këtij viti, ndërsa janë evidentuar mbi 1700 raste të dhunës ndaj gruas. Gjatë periudhës janar-tetor 2023 janë evidentuar 2186 raste të dhunës në familje. Viktime këtyre rasteve kanë qenë 1763 femra dhe 497 meshkuj. Eksperti i sigurisë Nureddin Ibishi vlerëson se institucionet duhet të jenë më proaktive në parandalimin e këtyre rasteve. Apelon për një fushatë të dorëzimit të armëve ilegale, pasi është konstatuar se këto armë janë përdorur kryesisht për vrasje, grabitje dhe kërcënime. Kjo situatë e tashmë çfarë i kemi na këto, edhe politikat, edhe ligjet, edhe këto uzime, gjithësisht instrumente ndërkombëtare që janë pra të zbatueshme në Kosovë, mendojmë që do të jemë shumë më proaktiv në parandalim të këtyre rastet, mos vjen deri te pasoja e dhunës, nuk jemë shumë të theksuar kështem aspekti statistikor apo trendet, po janë një ngritje ashtu të vogël, por edhe kjo duhet të nefme të vendisoj. Psikologët konstatojnë se ngjarjet e dhunshme përfshirë vrasjet, po shkaktojnë pasigurinë ndër qytetar. Vrasja është një dukuri realisht e shëmtuar, është zbrazja maksimale, një energjie problematike, negative, botës njërzore, është shpërthimi më i shëmtuar instiktit të agresionit, i cili instinkt është i projektuar të vijet në përdorim vetëm atëherë kur ne personisht jemi të rrezikuar, por kohëve të fundit po e shohim që tani kriteri ose vlera e këtyre akteve sikur i ka humb të ruan, e ka humb kuptimin, e ka humb funksionin dhe padyshim që lën një shije të keqe. Në vitin 2022, rreth 48.800 gra dhe vajza në gjithë botën janë vrarë nga partnerët apo nga antarët e familjes, ndërsa për vitin 2023 ende nuk ka të dhëna të sakta në nivel botror.
Një tjetër problem që rëndon mbi shumë familje kosovare është mos ndriçimi fati të rreth 2000 personave të zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë. Nga Komisioni Qeveritar për Personat e Zhdukur fajsojnë Serbinë për mos bashkëpunim për këtë çështje, për të cilën kërkojnë ndihmën e bashkësisë ndërkombëtare. Ndërkohë Kosova kërkon personat e pagjetur edhe në Bosnjë dhe në Kroaci. Fëmijë të rritur dhe pleq janë në listën e mbi 1600 personave të zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë. Përveç kësaj, qytetarët e Kosovës janë përballur me dhunë dhe zhdukje edhe në luftrat e mëhershme në Kroaci dhe Bosnjë e Hercegovinë. Dhe ajo që mbetet shqetësuese është identifikimi lokacioneve në territorin e Serbisë, thot Kushtrim Gara nga Komisioni Qeveritar për të Pagjeturit. Ai fajson palën serbe e cila nuk jap informacion për të zhdukurit. Ajo që mbetet shqetësuese, sfidë mbesin lokacionin e territorin e Serbisë, është më së nevojshme edhe më tutje për krajë bashkësinë ndërkombëtare, kuptim presionin ndaj palës serbe, për që me bashkëpunuesin këtë proces për të vënë dispozicion të këtij procesi të dhënat nga arkivat e dyre. Mes ne jemi të mbi bazën e dhënave që ne posedojmë, jemi më së sigurt që varriza masive duhet të jetë në këtë zonë, këtë hapësirë, por është më së nevojshme që të kemi në dispozicion të këtij procesi të dhënat nga arkivat e institucioneve të Serbisë. Edhe kryetari i Këshillit të Familjeve të Zhdukura, Ahmed Grajçevci, akuzon Serbin për neglizhencë të gërmimeve. Ai njëherë është u bën thirrje familjarëve që të adresojnë gjurmët e personave nga lufta, për shkak se në mungesë të identitetit në morgun e Kosovës është një numër mjaft i madh i trupave. Pa ja që neve na, më shumë ti na sjell të lash, na sjell se familjarët cilët i kanë morë gjatë kohës e ekshumimit gjatë e tribunalit të Hagës. Do të thotë këtu e kemi atë problemin se shumica i kanë morë në mënyrë tradicionale. Do të thotë në bazë të isha mbazë, kur e dimi që para ekzekutimit Serbia i ka zhveshur dhe u ka dhënë ultimatum 1 minutë ose 2 minuta mu vesh, 100 veta i s'ka mund të gjenë a i porit të ishen e vetë se e ka po në fund, shtu i ka morë të isha. Dhe kështu që lusmi familjarë të gjithë ata që i kanë morë në na jepin 5 pika gjak, nuk i kushto kur gja, na nuk do të prekëm varin e tina, nuk do të prekëm labidorin e tina, ku vetëm na interesën për ato analiza a janë murg apo nuk janë murg. Janë mbi 1600 persona që konsiderohen ende të pagjetur që prej përfundimit të luftës në Kosovë. Rezultati i testit PISA që eraditi Kosovën në fund të tabelës, ngjalli reagime të shumta ndër të cilat edhe domosdoshmërinë për testimin e të gjithë mësimdhënësve. Por sindikata e arsimit edhe kësaj here kundërshton kategorikisht këtë lloj testimi, duke cilësuar si tetë nënçmues. Ministria e Arsimit prej vitësh ka paralajmëruar nisjen e testimit të mësimdhënësve si mënyrë për ngritjen e cilësisë së arsimit në Kosovë. Në qershor, ajo ka publikuar një udhëzim administrativ përmes të cilit do të testohen vetëm mësimdhënësit të cilët dëshirojnë të avancohen në karrierë vullnetarisht. Ministria në bashkëpunim me DKA e përgatit planin vjetor për vlerësimin e brendshëm dhe të jashtëm të performancës së mësimdhënësve. Udhëzimi u bë në qershor, por pak muaj më vonë një rezultat i PISA-s e nxorri Kosovën dobët në fushën arsimit dhe nxënësit e Kosovës me probleme në lexim, në të kuptuarit e leximit dhe shkenca natyrore. Saktësisht ky rezultat ka nxitur organizatën për rritjen e cilësisë në arsim, që ta cilësoj të domosdoshëm vlerësimin për të gjithë mësimdhënësit. Një pi problemeve theksume të Kosovës është analfabetizmi në mesin e arsimtarëve dhe mësuesve. Do më thonë, një ven ku ki 83% nxënës analfabeta, kjo ata analfabeta i ka prodhuar dikush që mësuesit e tyne. Ju e dini sa herë diskutohet për testimin e mësimdhënësve, këtu fillojnë grevat. Do më thonë, mësimdhënësit, organizimi i tyre në duar të mjerume, të njerëzve që për arsye të ndryshme, qoftë politike, qoftë të tjera, a e keq përdorin këtë fuqi edhe shkatrojnë arsimin në Kosovë. Por me vlerësimin e mësimdhënësve nuk pajtohet zbashku. Kryetari sindikalisteve Raman Jashari thot se ata që duhet të testohen janë profesorët në Fakultetin e Edukimit. Zbashku sot është e do të jetë për herë
do ta kundërshtoj dhe nuk do të lejoj një test me shkrim për mësimdhënësit që aktualisht janë sistemin arsimor, nga se e kemi vlerësuar si tendencë nga kushdo qoftë për nënçmim dhe degradim, nga se mësimdhënësit e Kosovës janë përgatitur për sistemin arsimor, duke krye fakultetin, shumica tash edhe masterin, dhe janë testuar me 10 herë nga profesorët e tyre në fakultetin e edukimit. Pra, ata janë të përgatitur për sistemin arsimor, dhe ne kemi ngritur zërin edhe në takimet me masht, që kjo të hidhet poshtë dhe mashti tash nuk e ka këtë ide fatmirësisht, dhe na gzën fakti që e shtuar numri inspektorëve. Rezultatet e testit PISA shkaktua një val reagimesh, ndonse të gjitha institucionet përgjegjëse dhanë arsyetimet e tyre. Njohësi i çështjeve të arsimit Janus Salihaj thotë se në testin PISA 20% e nxënësve kanë performuar kënaqshëm, ndërsa të tjerët kanë dështuar. Sipas tij, testi PISA vlerësoi më së miri mësimdhënësit. Kështu 20% mive kanë performuar kënaqshëm, të tjerët janë shumë dobët, për arsye se mbi 33% shkollave tona janë praktikisht meritojnë mbyllën me ligj. Meritojnë mbyllën, si profesorin kurs elementare. Kështu që ne mund të presim rezultate kur në kohën globale kemi elektronikën gjithkohon, kurse ne ende punojmë me në kushte mizere dikon me trazez, me skumës. Dhe fëmija nuk motivohet me jadhon një skumës me skumë me skumë trazez. Si pas rezultateve të testit PISA, mbi 80% e nxënësve në Kosovë nuk e kuptojnë atë që e lexojnë. Drafti i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, një temë e shumë përfolur gjatë këtij viti, është në fazë të analizimit, thot shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, sipas së cilës ky dokument mund të ketë ndryshime. Ajo thekson se s'do të ketë pushtet të tretë qeverisës, siç pretendon opozita. Shefja e grupit parlamentar të Lëvizës vetëvendosje Mimoza Kusari Lila shprehet e bindur se drafti statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, i propozuar nga diplomatët euro-amerikan, nuk krijon një mekanizëm të ri të pushtetit të tretë qeverisës që mund të rrezikoj shtetësin apo kushtetueshmërinë e Kosovës. Ne nuk flasim për asnjë mekanizëm të ri, qoftë institucional ose në nivel të organizimit të nivelit komunal, që mund ta rrezikoj shtetësinë e Kosovës ose kushtetueshmërinë e vendit. Ne nuk e kemi atë konceptin e shtetit federal. Rendi kushtetues i Kosovës është i qartë, gjithashtu si republikë parlamentare me dy nivele të qeverisës, nivelin lokal dhe nivelin ekzekutiv apo qendror, dhe si e tillë nuk pritet dhe nuk ka asnjë hapësirë ose mundësi që të ndryshohet. Dhe përmbi tërë këtë janë edhe garancët edhe të partnerve e gjithsesht të aliatëve në Bashkimin Evropian, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe kur ka pasur kërkesa apo kur ka pasur insistime se kjo mund të krijojë një sistem të tretë të qeverisës në Kosovë, kam qenë vetë prezente kur ka pasur reagime të shteteve të përfaqësuesve të shteteve të Kuintit në kundërshtim me këtë teori apo me këtë presupozim. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes tekson se moslejimi i mbajtjes së zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë është qëndrim parimor i institucioneve të vendit. Kosova është vend sovran dhe si tillë ka raporte bilaterale me shumë shtete e ndërto nëse mund të ketë kërkesë nga shtetet për mbajtjen e zgjedhjeve për qytetar që kanë dy shtetësi ose edhe qytetar të Republikës së Kosovës me drejt vote në ndonjë shtet tjetër, duhet të ketë kërkesë drejt për drejt shtetit të Kosovës. Ajo nuk ka ardhur dhe si, prandaj edhe ne nuk kemi pas mundësi të përgjigjemi ose të japim garanca për organizim të këtyre zgjedhjeve. Ky ka qenë qëndrim parimor, cili nuk lidhet vetëm me Serbinë, por lidhet me të gjitha shtetet të cilat mund të kenë një kërkesë të tillë. Mimoza Kusari Lila mirëpret kërkesën për nisje të peticionit për shkarkimin e kryetarve të katër komunave veriore. Unë shpresoj natyrisht si përfaqësuese e grupit parlamentar më të madh në kuvendin e Kosovës që çdo gjë do të shkojë sipas asaj si është e paraparë me ligj dhe kushtetut, në veçanti sipas edhe udhëzimit administrativ i cili tashmë është publik dhe të gjitha hapat në kuadër të këtij udhëzimi dihen se si mund të shkohet në organizim të zgjedhjeve të reja. Unë mund të them se kjo është e vetmja mënyrë se si mund të kthehet komplet rendi ligji për fatësimi i mirëfillt i qytetarëve.
Në samitin e përbashkët të liderve të bashkimit evropian dhe i liderve të 6 vendeve të Ballkanit perëndimor, që do të mbahet më 13 dhjetor në Bruksel, pritet që normalizimi i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë të jetë një nga temat kryesore. Në këtë samit pritet që Kosovën ta përfaqësoj presidentja Vjosa Osmani, ndërsa Serbin kryeministrja Ana Brnabić. Shikues të ndëruar, për këto dhe informacionet e tjera, vizitoni edhe portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbëjtje.